Të nderuar televizikues, ju njoftoj që për këtë rast kemi së fundmi në këto minuta të fundit edhe reagimin e familjes Jashari, konkretisht nga Bekim Jashari, në cilin thuhet: "Jam i shqetësuar me disa pamje që tani shikova ku shihen se janë penguar për të vizituar kompleksin memorial Adem Jashari disa studentë ndërkombëtar, mysafir në Kosovë, të cilët do të kishin rastin që për sa afërmit të njihen me luftën, sakrificën dhe historinë e familjes, e në veçanti të rinjve të familjes son ku ishin në moshën edhe më treset këtyre vizitorëve dhan më të shtrejtën jetë që bashkëmoshatarët e tyre të jetojnë e të veprojnë të lirë. Aksioni sotëm, pos që është në kundërshtim me traditën shqiptare në raport me mysafirin, bie ndesh edhe me qëndrimet tona si familje", thuhet në reagim. "Uroj që rastet të tilla që prishin imazhin e shtetit dhe shoqërisë son të mos përsëriten. Me shumë respekt për të gjithë familja."